Mu ka mu shmenja që që kuj gjima. Edhe në varë, kur des ka më marrë për mas. Pse po thu more ashtu? Qka po do naj penive mu? Që Milani. Edhe ato me një farkushti. E që farkushti, Agim? Fal, Agim. Fal, Shnir. E di shpenë ti nuk je i punëve të kësia. Po, një moshkull të shpia ma mirë është në kënë. Edhe tha, hale ma vënë se kësh me shku të mullini që e këna posa tje. Këm lonë, tha, diçka. Ashtu, ha? Unë e kom e bëtë amon kismet. E ty, kur kosh nuk po thot mu përzi. Sokal? Po, Sokal? Kom kujtu ubre se azejme ma qënë dikën tjetër mu pajtu, jo ty. E di vërbovesh, po kam qef me ngucë. Edhe pse kjo da dashëri dhe ma ka morë dashnin, vëlla. I vetëme me ka tje me konë që kom luftu fort me morë njërin që e kom dashtë. Që kjo konë e keqja jeme. Njerëzit kanë falë punë dhe matrona. Kanë falë plagë. Kanë falë gjaqe. Moj dësi zhalakin elbanak. A ti qajnë s'ma pagujte? Për nësë. Po pse do të me përsil beqën e bovë? E beqa bot njeri besushëm është. Bile dhe gëzhe era një këm e to. He, moj gru, pëj nash mërzitu, nash mësu mërzit. Qka u qkru mu bo, ka mu bo, badi hava. Qysh me mujtë. E me him rana në barë. Tash pas, tash e mi kalzu bobës, o ne.